faturat i paguj vetë, gjërat e mija i kam të mija, jam independente. Mos më ndurin në jetën time private. Në një vend ku anglishtja me zi kuptoj, ku as përveç kolegëve në zyrë, as kush tjetër nuk fliste gjuhën time, kështu që çdo gjë është shkruar. Kinezisht ishte dram? Po, dram uj, do të thënë, kështu që ishte... Si bërë, mërëshe vesh me shënja? Nuk e di u përshtata, në base njerëzit ishin shumë miqësor ndaj të huajve. Amerika është kafshat e madhe, them unë. Nuk është vend i lehtë, është vend i vështirë, ama ka shumë mundësi që t'jepen. Që realisht, ta themen e të që është, në Shqipëri nuk t'jepen. Që nga pagesat, që nga mundësit, që nga pjesa e modelingut, një modeli në Shqipëri mund t'a ketë më tepër hobi, sësa një pun të mirë firë. Po të mungoj ajo, kureshtja Tiranës, po kalon Ermiona, e Ermiona që kemi parë festival. Po të duat jem qëndra vëmëndjes, bëhem qëndra vëmëndjes.